Një lokali, një 36 vjeçari akuzuar për plagosje në Rumani dhe grabitje në Belgjik. Është Senat Nikshiqi i cili do t'jap më tepër informacione nga vendi i ngjarjes. Senat, të përshëndes, si ka ndodhur kjo vrasje? Po, përshëndetje nga Shkodra. Nisida atëherë rreth orës 12:30 minuta të ditës sotme, teksa po pinte kafe në një lokal në Unazën perëndimore, shehasi Elis Rëshkodoli, 36 vjeç, është qelluar me armë zjarri nga një person ende i pa identifikuar nga policia vendore e Shkodrës. Dyshohet se është qelluar me pistolet dhe ka humbur jetën më njëherë në vendngjarje. Më njëherë pas vrasjes, forca shumë të policie kanë ndërritur në vendin e ngjarjes duke rrethuar zonën dhe duke nisur veprimet e para hetimore për të përfundur identifikimin me pasgjetjen dhe kapjen e autorit të dyshuar. Nga veprimet paraprake të policisë, në çantën e viktimës është gjetur një armë zjarri tip pistolet, e cila ishte e gatshme për të qelluar, pra 36 vjeçari duket se ka pritur se mund të ketë ndonjë problematik të mundshme për shkak të konflikteve që mund të ketë patur dhe ka mbajtur me vete një armë zjarri e cila ishte e mbushur dhe gati për të qelluar. Ndërkohë mësohet se shtetasi Elis Rëshkodoli, pra viktima në vitin 2014, është arrestuar bashkë me një grup shqiptarës për vjedhje në shtetin e Belgjikës, ndërsa në vitin 2023 është i dyshuar për një plagosje në Rumani dhe nga aty dyshohet se është arratisur drejt Stambollit. Këto janë detajet e deri tanishme për ngjarjen e rënd të ndodhur në natën perëndimore të Shkodrës, ndërsa policia vijon hetimet për identifikimin e autorit apo autorëve të mundshëm dyshuar të kësaj ngjarje të rëndë. Megjithatë, është një ngjarje që ka ndodhur në mes të ditës apo jo, në një orar të frekuentuar, Senat, sa panik kanë gjallur brenda por dhe jashtë lokalit? Patjetër që ka qenë në orën 12:30 minuta, dhe pse në atë zonë nuk është se ka lëvizje, po themi, këmësorë, sepse është një rrugë më shumë frekuentuar nga automjete, duke qenë se është Unaza perëndimore e qytetit, por patjetër që ka lokale, dyqane, subjekte të tjera që janë aty afër dhe normalisht që kjo ngjarje kanë gjallur panik qoftë në atë lokal ku ka ndodhur, por edhe tek të tjerë aty afër, duke qenë se është në mes të ditës. Patjetër që kanë gjallur frikë tek persona që mund të kenë qenë pranishëm në vend ngjarje. Faleminderit, Senat, për informacionet. Faleminderit ju. Vdekja e